faleminderit. Do ta nisim me debatin më të fundit që ka shpërthyer tani akuzat e kreut opozitës se numri vdekjeve nga Covid në spitalet tona, bëhet fjalë për numri vdekjeve në spital, është mbajtur qëllimisht në shifra më të ulta. Pra nuk janë treguar gjitha vdekjet. Reagimi ka qenë menjëhershëm nga Ministria e Shëndetësisë, nga mjekët, nga kryeministri Rama. Nuk di, s'kam dëgjuar gjë prokuroria nëse është shprehur lidhje me këtë, megjithëse të gjitha palët e kanë ftuar prokurorinë që të hyjë në këtë mes. Si e patë këtë? Shikoj, një gjë është e vërtetë që nga fillimi i pandemisë ka patur le të themi një nevojë për ta koncentruar në një dorë informacionin. Ka patur gjithçka me një regjitë centralizuar, sigurisht duhet një farë centraliteti. Duhet një farë centraliteti kur je përballë se përgjegjësinë kryesore ka qeveria, por ndryshe nga sa pritej që mund të jepin një dorë, një ndihmë edhe spitalet private që Tirana ka disa dhe ka cilësor, mund të angazhohen spitalet rajonale. Fakti që u mbajt çdo gjë, do të kanë vetëm e përqendruar në një apo dy spitale, të lënë pak të dyshosh që ka edhe një dorë në trajtimin e informacionit në Shqipëri. Pra, për të vënë shifrat e caktuar, numrat e caktuar, unë me këtë nuk duhet të akuzoj mjekët, absolutisht jo. Mendoj që mjekët në këtë histori ndoshta kanë dhënë më shumë nga që ne kemi pritur, kanë demonstruar maksimumin e tyre profesional. Sigurisht ka raste kur mjekët dalin në sintoni një pjesë e vogël e tyre me qeverinë, ndoshta kjo nuk është gjë e bukur, që përdoren si një celul për të reaguar më njëherë për të mbështetur variantet e qeverisë. Ndoshta ata mund të ishin neutral të ftohtë si ndaj opozitës, si ndaj qeverisë, por tek e fundit është e drejta gjë së cilit. Ne dimë një gjë që janë të shumt njerëzit që smuren me koronavirus, që nuk regjistrohen, ka shumë nëpër shtëpi që nuk bëjnë tampon, kurohen, ka edhe të tjerë që mund të kenë vdekur gjatë tyre muajve, gjatë tyre ditëve, që mbase nuk janë regjistruar tek shifra zyrtare. Mirë, por ne jemi një vend i vogël, jemi një shoqëri e vogël, edhe Tirana, që është qyteti i madh, prapë ka ndjenjën e farefisë dhe informacioni i vjen. Ne marrim vesh që vdiq filani, vdiq filanja, vdiq dikush në Lagjë apo në një vend tjetër dhe merret vesh që ka vdekur nga Covidi, por ndoshta kjo nuk rezulton tek shifrat zyrtare që jepen. Kështu që të lindë të drejta të dyshosh që shifrat mbase janë disim më të mëdha nga ato që ne në morgë, thot Basha, nga ata që janë në morgë, jo kurdes të lagja. Për vdekjet dhe vdekjet në spital, a është nevoja për një hetim më të thelluar? Pa dyshim, në këtë rast, shiko, kreu i opozitës është një institucion në këtë vend, sa që është edhe kryeministri. Sa i kemi me kartela, me shka që sigurisht, vdekish. Kur ai jep, bën një deklaratë të tillë, dhe për më tepër kur e mbështetat me kartela dhe tjera, sigurisht në këtë rast nuk mjafton që të prononcohen mjekët e infektivit, do duhej të hynin në lojë organet kompetente, prokuroria apo SPAK apo dikush tjetër, sepse do të ishte vërtet shumë e rëndë që të bëhej politikë me vdekjet, mos deklaroheshin ato nëse ka të tilla. Nëse ka të tilla dhe nuk janë deklaruar, dikush do të mbajë përgjegjësi. Nëse nuk ka të tilla, i bie që do mbaj përgjegjësi kryetari i opozitës, përgjegjësi morale për deklaratën. Por tendenca përgjithshme është për të besuar që ka shumë më tepër të prekur nga ç'i deklarohet, edhe në këtë kontekst i bie të besosh që ka më shumë viktima nga ato që japin burime zyrtare. Po, e qartë, po. Si zgjidhet kjo situatë? Është tjetër gjë të thuhet që ka më shumë raste dhe më shumë viktima se ç'mund të masim? Dhe është edhe gjithë thuash që i matëm, por nuk i thamë se sa ishin. Dhe ne kemi arritur në këtë pikë tani, ku që nga filimi i kësa historie, kemi të gjuar që nga ato arkivolet që nga të reguan në përpamjet e botës janë bosh, deri ke kam vdekur shumë të tepër njerës, por nuk i të regojnë gjithë vdekë, dhe shkryuar një situatë tani, situata është rënduar nga pikpamja. A ka organe këtu që duhet ta zgjidhin, nga ana tjetër dalin mjekët e spitalit thonë po e përsëritë prap, ne do shkojmë prokurori. Si çdo më thon kjo po e përsëritë prap, do shkojmë prokurori, nuk e di. Po kjo kur në prokuroria në këtë rast dëgjova deklaratën e mjekëve, të cilët janë
këtyra të njohura o dashura për ne, sepse janë gjithë të muaj që kemi parë. Të gjithë të dashura. Por deklarata më duke nëzituar pak për deklarata e mjekve që i drejtohë shefit të opozitës, po i përsërit e prapë do t'ju denoncojmë. Këtë është një deklarat që mund t'a përdorë qeveria, mund t'jetë gjuha e qeverisë me shumë se sa gjuha e prapë sot, me shumë se sa gjuha e mjekve. Edhe duhet të them përsëri që kreu i opozitës, sidomos tani në fushat elektorale, dhe duke parë sa i lartë është sensibiliteti për këtë çështje, ku gjithë jetojmë me frikën e koronavirusit dhe me masat që marrim gjithë secili për të ruajtur prej tij, nuk do ta bënte këtë efekt bumerang të gënjente në kuptimin publik dhe provokonte ndërgjegjen publike me shifra të rreme. Unë jam i prirur të besoj që ai ka një informacion të caktuar. Por tani këtu kemi dy të vërteta. Kemi të vërtetën e qeverisë dhe të vërtetën e opozitës. Por në fakt e vërteta është vetëm një. Dhe duke qenë një, në këtë rast i bie që të ndërhyjnë organet kompetente, ku ne presim organet e reja drejtësisë, do të na thonë ku rrihet vërteta në këtë rast. Dhe sa e rëndësishme është në fakt numri i këtyre, sipas zotit Basha, ulja e këtij numri çon në uljen e vigjilencës dhe është një akt kriminal. Nga ana tjetër, zoti Rama tha, kjo deklaratë nxit dhun ndaj mjekëve. Ndërkohë që nuk e di, unë jam njësoj shqetësuar si të jenë 15 të vdekur që ishin sot, edhe po të ishin 20, dhe ata që nuk janë shqetësuar me 15 nuk janë shqetësuar as me 20. Jam shumë dakord me ju. Është një ju shqetësohet edhe nëse vdes një person i vetëm, jo me 15 apo 20 apo shifrat e tjera. Cili do të ishte problemi nëse numri është i rrem? Nëse numri është i rrem, na bën ne të jetojmë në një jo si jemi qetë, ne në fakt jemi qetë asnjë, por në një qetësi relative, le të themi më të madhe nga ç'do duhet kishim alerte nga dëshmërinë për ta jetuar situatën. Do të jepte disa bonuse të pamerituara më shumë qeverisë për menaxhimin e pandemisë kur pandemia duket që po merr një përhapje të shfrenuar. Edhe nëse këto shifra që zoti Basha ka prezentuar mbrëm në studio, janë të vërteta, rrëzojnë një pjesë të madhe të diskursit qeveritar mbi menaxhimin e pandemisë për sukseset mundshme në të, edhe mbi të gjitha ngarkojmë në përgjithësi për keq menaxhimin e kësaj pandemie në raport me standardet që ajo na ka ofruar ne për menaxhimin e saj nga pamja teorike. Megjithatë, ky lajm sot sigurisht që është në qendër të vëmendjes, ndërkohë që deri para pak ditësh flitej për kasetën e famshme, akuzat e kryeministrit kundrejt kryetarit të Partisë Demokratike. Shiko, kanë qenë dy javë pak a shumë ku qeveria i vogël i kohë opozitës dhe pse jo ne të gjithëve, me një histori që unë kam konsideruar të stisur dhe banale që nga fillimi i saj, ishte një histori pa subjekt, ishte retrograde shumë në kohë, dhe ishte mbi gjitha një histori e cila po përdorej për qëllime elektorale dhe për qëllime të pastra politike për goditur kundërshtarin në mënyrë të pahishme. Sepse asnjë nga argumenta që u dhanë, mënyra se si u kompozuan dëshmit, mënyra se si ju servirën opinionin publik, të letë kuptosh që kishte këtu një regji, kishte një dorë. Dhe e gjitha u bë për të goditur liderin e opozitës në një aspekt të caktuar në raport me Kosovën, por edhe për t'i dhënë disa kredite kryeministrit, i cili në vetvete ka marrë një të këqija me leadershipin e Kosovës prej disa kohësh. Pse jo, edhe për të lënë pak në hije një marrëdhënie preferenciale që ai ka patur me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić gjatë kësaj kohe. Pra, ishte një tendencë për t'i përzirë letrat dhe për t'i barazuar faktorët përballë ngjarjeve. Mirë po, kjo duhet shërbej për diçka si ngjarje, mendoj unë. Ndoshta do ishte mirë mos përsëritet kurrë në politikën shqiptare. Një goditje kaq e ulët, kaq e pabazuar, kaq e ndërtuar keq, thjesht për goditur kundërshtarin. Ndoshta është rasti që të mësojmë gjithë diçka dhe edhe faktor të politik, sepse ka një disgustim të madh në shoqëri kur ka të tilla goditje të pabazuara dhe të gënjeshtra siç ishte kjo e kasetës me zotin Basha. Ne temi për kasetën, po edhe për shumë të tjera, edhe për akuzat që hedhin palën dhe njëra tjetër në çdo fush tashmë, që është pjesë e një fushate elektorale, duke qënë së rëcaktuar tashmë data zgjedhjeve, po çfarë prisni ju të ndodhi tjetër, në ndajnë 5-6 muaj ende nga data zgjedhjeve dhe
ritmi i ngjarjeve dhe akuzave politike është i një intensiteti të jashtëzakonshëm. Nuk është një situatë e zakont, nuk është një fushat elektorale e zakont, nuk është e zakont në ratë para për kushtet shëndetësore ku jetojmë si shoqëri, sepse ka ndalë disa vendime ku nuk do ketë tubim elektorale, nuk do ketë më shumë se 10 veta, nuk do ketë këtë, nuk do ketë të tjetërën, pra është një fushat në masa shtrënguese të pas zakonta. Por, ndryshe nga herët e tjera, shohim që kemi një qeveri që po lufton fort, ndoshta në mënyrë pa merituar për të marrë një mandat të tretë, në gjitha mënyrat, por shohim nga ana tjetër po ka një opozitë të vendosur për ta marrë me çdo kusht mandatin që mendon se është mandati i saj pas 8 viteve në opozitë. Dhe në këtë kontekst do ketë padyshim do të ketë ngjarje. Por është standard shumë i ulët të ketë ngjarje të bazuara mbi gënjeshtrat. Se në qoftë se ka ngjarje që kanë subjekte të vërteta, të ke funën nga e vërteta, mund dëmtohen faktorët politik në moment caktuar, por nuk dëmtohet shoqëria. Në plan afatgjatë, shoqëria dëmtohet nga gënjeshtrat. Dhe druaj që do ketë shumë nga këto gënjeshtra, nga këto shashka që do i hillen në opinionit publik gjatë kësaj fushate, sepse duke qenë ndoshta i kufizuar kontakti sy për sy, me mitingje, me sallat të mbyllura, ajo fushata elektorale tradicionale që i mësuar të shohim, do përqendrohet më shumë tek lançimi mediatik, tek komunikimi mediatik, tek pamundësia e elektorit dhe qytetarit për ta purifikuar, për ta le të themi për ta frizuar mesazhin në për ta marrë ashtu siç do. Shpresohet që atij t'i jepet një mesazh nëpërmjet mediave i stisur, i përgatitur në mënyrë që ta ndikojë atë në raport me kundërshtarin. Kështu që ndoshta duhet të mësohemi në këtë fushatë të shohim shumë të tilla. A është kjo një situatë e përgjithshme? Kam vështirësi duke kujtuar zgjedhjet e kaluara, kanë qenë fushata tashpra, kështu diskutoj për gjëra që sot duken pak më të vogla, jo një kaset ku flitej për një dhënje rrëshfeti, jo disa qindra mijë euro që mungonin te rruga e Arbrit, një shpërthim aty tani flitet për zhduke kasete me një nga masakrat kryesore, fshehjet vdekurve në përmorgje, po nuk është vetëm këtu. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës akoma nuk është qartë kush e ka fituar zgjedhjen. Një palë, të dyja palët thonë i fitova unë. A jemi në atë që quhet po jetojmë në shoqërinë e post të vërtetës, ku ti tashmë je i rrethuar nga rrjetet dhe gjithë secili thot vërtetën e tij dhe askush nuk di më se çfarë është e vërteta dhe deri ku mund të shkojë fantazia? Tani urtësinë më të madhe kanë patur greket antikë dhe një prej tyre babai urtësisë ka qenë Eskili, i cili thoshte që e vërteta është një, por shkon tek ai që di ta mbrojë më mirë atë. Çka do të thotë që nuk ka një të vërtetë racionale, absolute, solide, por një vërtetë e cila argumentohet. Edhe kjo po tentohet kudo. Në rastin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, dukshëm është një fitues që mendoj të bëhet presidenti janar që Joe Biden dhe për arsye strategjike për të mbjellur fabulën e manipulimit, që është hera e parë që mbjellet një fabulë të tillë në SBA, po e bën Donald Trump, i cili do të mbetet faktor edhe pas zgjedhjeve, një faktor i rëndësishëm te Partia Republikane që ka marrë 70 milion vota, por në shoqërinë amerikane dhe do bashkëtoj gjatë me idenë që ky është një president që u largua me votat manipuluara. Pra, nuk do të quhet një perdent, një humbës, por do jetë një i larguar. Ndërsa duke kthyer në terrenin shqiptar, rasti i fundit me këtë kasetën synon që kundërshtarit goditet maksimalisht. Në qoftë se argumentet që u përdoret pak më përpara ishin goditjet në kufitet pranueshme, kufitet për afera, për korrupsion, për mos realizime, për mos mbajtje premtimesh, tash i luhet me një stratagem të tillë që kundërshtarit duhet të jetë lëtrautar, por një tralltar i stisur jo sot, po 20 vite më përpara që ka bashkëpunuar me Serbinë, që ka bashkëpunuar me Rusinë, që kundër lirisë Kosovës, kundër UÇK-s, kundër kësaj, pra nuk kam më, le të themi, mëshirë në degradimin e kundërshtarit. Mirë, po sa më shumë investohet në këtë, aq më shumë bie vërtetësia e akuzave, sepse ka një mospërputhje të raportit të fakteve me retoriken që përdoret ato për t'ia serviruar opinionit publik. Thuaj që marka, faleminderit. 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 Në studion tonë. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët. Tani do të shkëputemi për një hapësirë publicitare.